Një ditë pas pezullimit të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Haki Çako, pas skandalit të përgjimit, ministri i brendshëm Sajmir Tahiri sulmoi ashpër gjyqtarin që dha vendimin, si edhe prokurorët. Sipas tij, vendimi është tërësisht politik dhe është marrë nga një gjyqtar që ka liruar vrasës dhe përdhunues e që është shkarkuar nga detyra për korrupsion dhe mos përmbushje të detyrës. Po kush është gjyqtari që vendosi se drejtori i policisë duhet pezullohet nga detyra? Është një gjyqtar i shkarkuar për korrupsion dhe për mos përmbushje të detyrës. Ka liruar nga burgu të paktën 7 herë njerëz të cilët kanë qenë të akuzuar për veprat më të rënda penale. Vrasje e mbetur në tentativë e ka liruar nga burgu. Përdhunim e ka liruar nga burgu. Vjedhje me armë e ka liruar nga burgu. Dhe ky gjyqtar u shkarkua. Dhe pa pritmas, disa vite më pas, kthehet prapë në detyrë. Sipas ministrit, ka ardhur koha për një test historik për të ndarë nga e shkuara. Sipas tij, prokurorë e gjyqtarë të tillë nuk duan reformën në drejtësi. Ndërkohë, sipas Tahirit, opozita kërkon vende të rezervuara në reformën në drejtësi, pikërisht për të vendosur njerëz të tillë që nuk i shërbejnë të drejtës. Ky gjyqtar, ky Aliaj, sot është përfaqësuesi më evident i frontit të të keqes që përfshin prokuror qelbur nga koka dhe gjyqtar qelbur nga koka, e që mbrohen nga shqupisë të qelbur nga koka, cilët nuk duan reformën drejtësi. Duan vendet e rezervuara, i keni dëgjuar? Po çfarë janë vendet e rezervuara? Për ata që se din, thjesht fare, janë bunkeri i sigurt, ku duan të fusin gjyqtar alla Aliaj, prokuror të çdo lloji të qelbur në korrupsion. Këto deklarata të ashpra ministri Tahiri i bëri gjatë ceremonisë me rastin e një vjetorit të komisariatit digital.